Intimo Shpirtëror. Të nderuar miq Radio Sinqallja, ja ku po dëgjojmë në ciklin e emisioneve Rrugëtim Shpirtëror. Sot do të flasim për përulësia në lutje, gjithashtu do të flasim për këmbgulje në lutje dhe renditja e lutjes. Le të nisim pa humbur kohë. Përulësia në lutje. Gjatë lutjes, përulësia është domosdoshme, ajo shkatron gratskat e armikut. Por sa krenari e fshekt, sa arsyetimi i shtrembër gjendet brenda nesh. Këtë themi ne e di, kjo nuk është për mua, kjo është e panevojshme. Te kjo pik, unë nuk kam katuar. Moskokçarja e shpirtit gjatë lutjes tek e vërteta e fjalëve të shqiptuara buron nga mosbesimi i shpirtit dhe nga pandjeshmëria e tij tek mëkati i tij. Dhe këto e kanë prejardhjen nga një krenari e fshekt. Sipas masës së ndjenjave të tij gjatë lutjes, njeriu mund të kuptojë nëse ai është krenar apo i prulur. Sa më me ndjenjë, sa më e zjarrt është lutja e tij, aq më i prulur ai është. Ndërsa sa më i pandijshëm dhe i ftohtë është, aq më krenar ai është. Në lutjet e Kishës Ortodokse, disa mëkate përmenden, por jo të gjithë. Dhe shpesh mëkatet me të cilat kemi lidhur veten nuk përmenden. Prandaj është domosdoshme që ne t'i përmendim vetë ato gjatë lutjes sonë, duke njohur masën e tyre me përulësi dhe me pendim të cilëtër. Prandaj, lutjet e mbrëmjes janë të pajisura me rëfimin e disa mëkateve të veçantë. Për gjatë lutjes, një kërkesë e sinqertë pas korrigjimit është e domosdoshme. Këmbgulja në lutje. Ne shpeshherë lodhemi nga lutja. Por pse? Për shkak se ne nuk përfaqësojmë gjallërisht veten tek Zoti, që ndodhet në të djathën tonë. Shiheni atë papushim me sytë e shpirtit tuaj, na këshillon Shënjoni i Krushtatit, edhe më pas, edhe nëse qëndron duke u lutur gjithnatën, nuk do të lodheni. Çfarë na kuptoi gjithnatën? Ti do të jesh në gjendje të qëndrosh duke u lutur 2 dhe 3 netë pa u lodhur. Ai njeri, i cili gjatë lutjes bëhet letargjik dhe i dobët në mendje dhe trup dhe dëshiron të flejë, e zgjon veten duke thënë: "Me kë bisedon o shpirti im?" Dhe më pas, duke paraqitur gjallërisht Zotin përpara tij, fillon të lutet me ndjenjë të madhe dhe lot. Vëmendja e tij topitur shpihet. Mendja dhe shpirti i tij ndriçohet. Dhe ai vetë gjallërohet plotësisht. Kjo në tregon se çfarë do të thotë të përfaqësosh Zotin në mënyrë të gjallë tek vetja dhe të ecësh në praninë e tij. Njerëzit thonë në qoftë se nuk e ndjen të lutesh, është më mirë të mos lutesh. Por ky është një arsyetim i shtrembër dhe dinak. Në qoftë se ju luteni vetëm kur e ndjeni të luteni, ju do të pushoni së luturi dhe kjo është ajo që kërkon trupi. Mbretëria e qejve po vua në dhunë, na thot shkrimi i shenjtë. Ju nuk do të jeni në gjendje të punoni për shpëtimin tuaj pa e detyruar vetveten. Duhet që vazhdimisht të detyrojmë veten tonë tek e vërteta dhe mirësia. Kur lutemi, ne duhet që çdo moment të detyrojmë veten të shqiptojë çdo fjalë me fuqi, me të vërtetë nga thellësia e shpirtit. Kur ne nuk do të detyrojmë veten tek sinqeriteti, lutja do të jetë hipokrite, erreme dhe jo besimtare. Ne duhet të themi fjalët e lutjes në një mënyrë të tillë që ato të bindin veten tonë. Në qoftë se janë bindëse për ne, ato gjithashtu do të jenë bindëse te Perëndia. Por pa ja mbushur mendjen vetes, mos mendoni të bindni Perëndin me lutjen tuaj që t'ju jap në i bekim që ju kërkoni. Mësoni të luteni. Detyroni veten tuaj te lutja. Në fillim do të jetë e vështirë, por më pas, sa më tepër
e detyron vetën të lutet, aq më lehtë do të mësoni. Por kini parasysh, në fillim është domosdoshme të detyroni veten. Mos kërkoni të kënaqni trupin tuaj të plogët gjatë lutjes. Mos nxitoni. Trupi i lodhur dhe i shtypur nga vepra e shenjtë nxiton të përfundoj lutjen për të pushuar ose të merret me gjërat e kësaj bote dhe materiale. Të jeni të sigurt, nëse nxitoni lutjet tuaja për të qetësuar trupin, ju do të humbisni siç lodhjen shpirtërore, por edhe atë trupore. Çfarë mundi, çfarë lotësh nevojiten që shpirtrat tan t'i afrohen Zotit? Mësoni të mos e lejoni shpirtin tuaj të flejë për asnjë çast përgjatë lutjes suaj. Lutuni në frymë dhe në të vërtetë, pa ndërprerje, dhe mos nxirrni nga goja juaj asnjë fjalë të vetme të pasinqertë dhe hipokrite. Lutja juaj le të shprehë të vërtetën, le të jetë shqiptimi prej shpirtit të shenjtë dhe të mos i shërbej armikut gënjeshtar as me një fjalë të vetme dhe në asnjë mënyrë të mos bëhet vegël e djallit. Dhe për të çliruar shpirtin tuaj nga kjo barrë e rëndë dhe për të shuar zjarrin e tij, lutuni në mënyrë të zjarrt tek Perëndia, duke pohuar nga thellësia e shpirtit gabimin tuaj përpara tij, hipokrizin tuaj gjatë lutjes. Dhe ai do t'ju shpëtoj ju dhe do t'ju jap paqe. Mos nxitoni. Thoni dhe bëni çdo gjë qetësisht dhe ju do të keni sukses. Është armiku ai që na urdhëron të nxitojmë dhe që na shqetëson, sepse nxitimi nuk ka kuptim. A nxiton për të shkuar në punë? Çohu më herët, mos flika gjatë dhe lutu me zjarr. Ju do të qetësoheni, do të keni energji dhe sukses për gjithë ditën. A dëshiron të mbarosh rregullin tënd të lutjes shpejt për të shlodhur trupin tënd të lodhur? Lutu me zjarr dhe do të shijosh gjumë të rehatshëm dhe të qetë. Prandaj mos nxito. As mos i thuaj lutjet shkeleshko. Me një lutje gjysmore do të përfitosh 3 orë të tëra të një gjumi të qetë. Mos e kurse veten, por lutu seriozisht, edhe nëse ke punuar gjithë ditën. Mos neglizhoni lutje. Drejtohu Perëndis përmes lutjes tënde me gjithë zemrën tënde, sepse është një shërbim që ti i detyrohesh atij. Në qoftë se ti ke vendosur dorën tënde në parmend, mos shiko mbrapa. Në qoftë se lejon veten të lutet në mënyrë të shkujdesur dhe jo me gjithë zemër, mos shko të biesh të flesh. Në qoftë se po lutesh në mbrëmje, derisa të kesh fshirë mëkatin me lotët e tu. Renditja e lutjes. Kur lutesh në mbrëmje, mos harro të rrëfesh tek shpirti i shenjtë me sinqeritet të vërtetë dhe lutje me keqardhje për ato mëkate në të cilat ju keni rënë gjatë ditës që kaloi. Disa minuta të një pendimi të zjarrt dhe ju do të pastroheni nga çdo papastërti nëpërmjet shpirtit të shenjtë. Ju do të bëheni më të bardhë se dëbora. Edhe lotët, duke pastruar shpirtin, do të pikojnë nga sytë tu. Ju do të mbuloheni me robën e drejtësisë së Krishtit dhe do të bashkoheni me të dhe me Atin dhe shpirtin e shenjtë. Gjatë natës, shpirti çlirohet nga kotësia e botës dhe si pasoj, bota shpirtërore mund të veprojë mbi të, mund të fiksojë veten më lirshëm. Kështu, nëse një njeri është i drejtë, mendimet dhe dëshirat e zemrës së tij janë mendimet dhe dëshirat e vetë Zotit, ose të ëngjëve dhe shenjtorve. Ndërsa nëse ai është një mëkatar i papenduar, ato janë mendimet dhe dëshirat e vetë djallit. Njeriu i brendshëm, në mes të kotësisë së kësaj bote, në mes të errësirës së trupit të tij, nuk është aq i lidhur nga mënyra tunduese e të ligut. Njeriu i brendshëm, në mes të kotësisë së kësaj bote, në mes të errësirës së trupit të tij, nuk është aq i lidhur nga mënyrat tunduese të ligut,
dhe sheh mlirshëm. Herët në mëgjes apo zgjohet, ashtu si peshku që hidhet me gëzim në sipërfaqen e ujit. Pjesën më të madhe të kohës, ai përfshihet thuajse në rësirën e papërshkrueshme. Sytë e tij janë të mbyllura me një shirit i cili fsheh prej tij gjendjen reale të gjërave shpirtërore dhe fizike. Shfrytëzojeni këto orë të mëgjezit, të cilat janë orë të një jetë të re, të një jetë të përtërirë nga një gjumë i përkohshëm. Ato na tregojnë ne në pjesë atë gjendje në të cilën ne duhet jemi kur të ngrihemi të përtërirë në atë mëgjes të madh dhe universal të ditës panat të ngjalljes, ose kur ne do të çlirojmë veten prej këtij trupi të vdekshëm. Çdo gjë ka kohën e duhur. Atje mund të jetë një kohë e pafavorshme, madje as për lutje. Tregoni të matur në gjithë punët e devotshme, sepse të jesh i matur do të thotë të jesh i urtë dhe i zgjuar, aq më tepër në virtyt, duke marrë parasysh energjinë tuaj dhe rrethanat e kohës, vendit dhe punës. Është mirë të lutesh me një zemër të pastër, por sa më shpejt që të mos ketë përputhje ndërmjet lutjes dhe energjisë tuaj, në rrethanat e vendit dhe kohës dhe në punët pasuese, sepse ajo pushon së qeni virtyt. Edhe këtu nderuar miq, po e mbyllim edhe për sot këtë emision. Miru dëgjofshim në emisionin e radhës. Dëgjuat emisionin Rrugëtim Shpirtëror.